15 januari vitit 1999 nuk do të harrohet kur për banorët e Reçakut e gjithë Kosovës. Sot u shënua 25 vitori i masakrës e Reçakut në të cilën mbetën të vrarë 45 civil të pafajshëm shqiptar. Masakra e Reçakut zgjoi vëmendjen e gjithë botës, po aca edhe të merroi ata. Teksa kjo masakrë shpalosi të vërtetën e planit gjenocidial të Slobodan Miloševićit. Për të nderuar këtë ditë përkujtimore, sot u bën homazhe pranë shtatorës Ahmet Kaçikut në Ferizaj. Lumni Salihu, pjesëtari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, e kujton çfarë ditën e 15 janarit. 15 janari vitit 99 ishte një ngjarje e rëndë për fshatin Reçak, si edhe në Kosovë në përgjithësi, dhe kë rast i alarmoi gjithë botën demokratike dhe vuri funksion gjithë arsenalin e botës demokratike që Kosova të mbas mbetet e vetëm dhe të shihet dhe përmes Vujdan Vokerit u dha një alarm se ishte një krim kundër jetimit ku mbetet të vrarë mbi 50 persona civil në të cilën ushtria sërbe dhe politika atëhershme sërbe pretendonte se ata kishin qenë pjesëtor, po që ishin veshur civil. Mirë po, atë ditë do të thotë u po e vërteta kur e alarmoi tërë botën Vokeri përmes konferencës për shtypje në Prishtinë dhe atëherë mori një kohë tjetër çështja e Kosovës. Ndërkohë që ushtarët të cilët ishin në front kundër ushtrisë sërbe, ata ronë dëshmorë për të mos vdekur kur në mbrojtje të viktimave civile, se qeshte Ahmet Kaçiku dhe Vezir Jashori. Reçakun sot e kanë vizituar krerët e shtetit duke nisur nga presidentja e vendit, ambasadori William Walker, deri tek përfaqësuesit e subjekteve politike e qytetarë të shumtë.